Jo, unë habitëm se si ka mundësi që kaq vitet diskutohet për skabicën në shkallë kombëtare dhe Këshilli Bashkiak dhe Bashkia Dibër kanë qëndruar indiferent. Dhe janë mashtruar nga propaganda e kryeministit Edi Rama, i cili u ka thënë Dibranëve se do ta bëjë skabica Dibrën si Zvicra. Më nuk e di çfarë tallje më të madhe mund të kishte për Dibrant, kur nuk ka bërë skavic kuksin, nuk është bërë skavic Dibra Madhe, po janë gjysme popullësis janë largu për atje. Pra kjo është një largim masiv me dhon i Dibranve etnik nga Lugina e Dibrës. Dhe ki është një loj me projektin e Sjubullovicit që kërkan të të shpopulloj shqiptarët me dhon, me gjitha mjetet. Tëshi, unë dëshiroja që të mblidhi Këshilli dhe dëshiroja që këto njerëz që janë deklaruar pak të 16-17 qytetar, janë deklaruar kundër skabicës, ta zbardhin si vendim dhe të shkojnë te qeverisë që edhe përfaqësuesit e popullit, pavarësisht se kanë presion të madh politik, nuk janë dakord me këtë vepër antikombëtare, se nuk është thjesht një projekt zhvillimi, por është një projekt mbytje, varrosje e Dibrës. Jo, jo, u tash pra, nuk është projekt zhvillimi, po projekt për varrosje në zemrës Dibrës. Dhe këtë du të këtë qartë, gjdo Dibran. Unë bë thamë këto lafe sot, se nëse, që nuk e bese që do të nëthë kur, do të arrijet që të mbytët Dibra, mos ketë kush gojt flase mase, na hodhi partia, na redi ki, na redi aj. Pra mos t'i besojnë. Unë nuk kam asnjë interes personal, për kam interes për mbrojtjen e Dibrës. Atëherë ju bëjmë dijes që sot administrata e Këshillit Bashkiak në shkelje të hapur ka vendosur një pikë në rendin e ditës që ka të bëjë me diskutimin e rezolutës së çështjes skavica, të projektit skavica. Një grup këshiltarësh, prej 16 këshiltarësh, qysh prej datës 19 maj, kanë paraqitur një kërkesë zyrtarisht të firmosur nga 16 këshiltarë për thirrjen e kryetarit të bashkisë për të dhënë informacion mbi projektin Skavica, si një projekt asgjësus, si një projekt vrasës për Dibrën. I kemi kërkuar kryetarit të bashkisë të vijë dhe të japë sqarime për këshillin, të vënë ndjenjë jo vetëm këshillin, por gjithë qytetarët Dibran mbi këtë projekt. Dhe tek e fundit të dim nëse kryetari i bashkisë është për asgjësimin e Dibrës apo Dibra si një aset i rëndësishëm i historisë së Shqipërisë të vazhdojë dhe të japë kontributin e saj në vendin tonë. Kemi kërkuar një mbledhje të posaçme, e cila në mënyrë të palishme në shkelje të hapur të ligjit 139 nuk na është dhënë e drejta që të dëgjojmë nga kryetari i bashkisë dhe nga institucionet të tjera mbi projektin Skavica, në çfarë stadi është, a është pro kryetari i bashkisë për këtë projekt dhe këshilltarët e majtë, sepse ky projekt nuk ka lidhje me politikën, nuk është projekt që mbështetet vetëm nga demokratët, atje përmbyten 30 fshatra që ka demokrat dhe socialist, është një projekt asgjësus që është përtej politikës dhe në shkelje të ligjit nuk na është dhënë drejta e mbledhjes të kësaj mbledhje të posaçme. Dhe një grup këshilltarësh prej 16 këshilltar, duke parë indiferencën, mos zbatimin e ligjit nga kryetaria e këshillit dhe administrata e këshillit, kemi hartuar një rezolut teknike. Një rezolut teknike e hartuar nga specialist që nuk ka lidhje me politikën. Në atë rezolut nuk ka asnjë term politik. Është një rezolut krejt teknike. Dhe kjo rezolut që ka të bëjë me ndalimin e projektit të Skavicës, është firmosur nga 16 këshilltarë, që do të thotë, janë firmosur nga 16 këshilltarë, që do të thotë 50+1% e këshillit, pra Këshilli Bashkiak Dibër është kundër projektit të Skavicës. Këshilli Bashkiak është shprehur, ka firmosur këtë rezolut në vedije të plot, pas një lloj presioni, sepse është projekt asgjësus, është projekt vrasës, që përmbyt Dibrën 2000 vjeçare, që përmbyt varret, që përmbyt historinë e Dibrës,
që shpërngul 30 fshatra dhe 16 këshilltar të majt dhe të djath e kanë firmosur këtë rezolut dhe nuk ka asnjë të drejtë ky këshill të diskutoj mbi këtë rezolut. Ky këshill duhet të thotë çfarë masa po merr për zbatimin e saj, sepse këshilli bashkiak Dibër është shprehur kundër projektit të Skavisës. Faleminderit. Sepse për shkak të presionit politik, për shkak të presionit politik të kryetarit të bashkisë, të koordinatorës politike që është në Dibër, ministres Balluku, normalisht që nuk u intereson që ky projekt të ketë po të frenohet, të anullohet dhe prandaj Këshilli Bashkiak nuk e ka kurajon që të shprehet. Kryetaria e Këshillit në këtë një vit angazhim në pozicionin e Këshillit Bashkisë ka shkelur në mënyrë të përsëritur, ka shkelur në mënyrë të përsëritur ligjin dhe mbi të gjitha çështja më kryesore që na pruri ne deri në këtë vendimarje ka të bëj me mos mbledhjen e mbledhjes së posaçme për projektin Skavica. Pra, mos zbatimi ligjit, ne, opozitës, na janë cënuar të drejtat. Opozitës janë cënuar të drejtat. Ligji 139 parashikon në mënyrë të qartë që nëse 1/3 e këshilltarve kërkon një mbledhje të posaçme, administrata e këshillit ka detyrim që ta thërras të mbledhje me kërkesë të këshilltarve. Aq më tepër që Skavica është një projekt shumë i rëndësishëm. I qarku Dibër është një projekt që prek një zonë shumë të madhe, është një projekt që azgjeson Dibrën dhe ka një sensibilitet shumë të madh qytetar. Dhe prandaj ne këshilltarët në thyerje të ligjit, nga administrata e këshillit, sidomos nga kryetaria e këshillit, me mos thirrjen e mbledhjes së këshillit bashkiak për çështjen e projektit të Skavicës, u detyruam dhe mbritëm në kërkesë për mocion shkarkimi për zonjën Irini Sheu. Po bëhet pengesë për mbarvajtjen e këtij institucioni, po bëhet pengesë për mbarvajtjen e punës së bashkisë dhe të projekteve për qytetarët e bashkisë Dibër. Në fakt, kryetaria e bashkisë dhe sekretariati këshillit, edhe në momentin kur ka heshtje nga këshilltarët, sepse për thënë vërtetën, ky kartoni, më fal, unë kam dhe eksperiencë tjetër si këshilltare, po ky kartoni ka vetëm votën pro dhe kundër. Nuk ka opsionin e abstenimit. Dhe votat e abstenuara, kryetaria i lexon si vota pro. Këto janë të qarta dhe duken thjesht. Besoj se po, sepse mbledhjet e këshillit bashkiak janë live dhe lexojnë qëndrimet me karton në mbledhjet live. Faleminderit juve.